Një burr i gatshëm të përmbysë botën për një grua, të kalojë oqeane, të kapërcej pengesa, të marrë përsipër sfida të mëdha, vetëm për të qenë pranë saj. Por pse disa burra rrezikojnë gjithçka, ndërsa të tjerët mbeten indiferent dhe nuk mundohen fare? A është fjala për bukurinë, fatin apo ndonjë qëllim të caktuar? Jo, përgjigjja shkon shumë më thellë. Ajo është e rrënjosur në psikikën njerëzore, në mekanizma të pavetëdijshëm që drejtojnë sjelljen e burrave pa e kuptuar as ata vetë. Psikoanalisti i famshëm Carl Jung na la një trashëgimi të çmuar duke zbuluar se mendimet tona formohen nga arketipe të fshehura dhe modele të lashta. Këto ndikojnë vendimet tona, dëshirat tona më të thella, dhe mbi të gjitha, kë e dëshirojmë dhe kë e dashurojmë. E vërteta që shumë nuk e kuptojnë, një burr nuk bie në dashuri me një grua thjesht për ekzistencën e saj, por për atë që ajo shkakton brenda tij. Kushdo që e kupton këtë parim, nuk do të injorohet më kurrë apo të merret si e mirëqen. Mbase e keni përjetuar vetë, jeni përpjekur, keni qenë besnike, e vëmendshme, gjithmonë pranë, dhe prapse prap nuk jeni parë si prioritet. Ndërkohë, ka gra që duken sikur nuk bëjnë përpjekje të mëdha dhe megjithatë adhurohen dhe duhen me pasion. Pse ndodh kjo? Dallimi nuk është sipërfaqësor. Gjithçka lidhet me atë se çfarë një grua zgjon në psikikën mashkullore. Një burr mund të jetë i rrethuar nga gra të jashtëzakonshme, por të mos ndjej asgjë për to. E megjithatë, kur takon një grua që prek diçka të thellë brenda tij, prioritetet e tij ndryshojnë në çast. Psikologjia pas kësaj është magjepsëse. Sjellja mashkullore është formësuar për mijëra vite nga evolucioni. Burrat nuk janë të programuara natyrshëm për t'u vënë pas çdo gruaje, instinkti i tyre mbrojtës zgjohet vetëm kur ajo merr një rëndësi të veçantë për ta. Carl Jung e quajti këtë fenomen projekcion arketipor, një burr nuk sheh vetëm një grua, por atë që ajo simbolizon për të. Mendoni për historitë e mëdha të dashurisë në të kaluarën. Burra që rrezikuan mbretëritë e tyre, pasurinë apo edhe jetën për një grua. A ishte thjesht bukuria e tyre ajo që i shtyu? Apo këto gra kishin aftësinë të zgjonin diçka në thellësinë e psikikës mashkullore, diçka që askush tjetër nuk mund ta prekte? Ajo që ka rëndësi nuk është manipulimi apo ndonjë truk. Bëhet fjalë për një nivel më të thellë të tërheqjes që shumë nuk e kuptojnë. Pyetja e vërtetë është, si mund të zgjohet kjo anë tek një burr? Përgjigjja qëndron tek mënyra se si një grua gdhendet në mendjen e tij. Një burr nuk zgjedh me vetdije se në kë do të bjerë thellësisht në dashuri. Pa vetdia e tij e merr këtë vendim për të. Kur arketipet e duhura aktivizohen brenda tij, lind një tërheqje e pandalshme. Një tërheqje që nuk bazohet vetëm në dëshirën e përkohshme, por në përkushtim të vërtetë. Por këtu shumë gra bëjnë gabimin e madh, përpiqen të përshtaten, të pëlqejnë, të dëshmojnë veten. Por kjo nuk prek instinktet e thella të një burri, përkundrazi, mund ta bëjë atë ta shohë si të mirë, por jo thelbësore në jetën e tij. Një grua nuk mbetet e paharrueshme sepse jep shumë, por sepse zgjon diçka brenda një burri. Dhe për ta kuptuar vërtet këtë parim, duhet të eksplorojmë 3 arketipa vendimtare, të cilët, kur zgjohen siç duhet, e bëjnë një burr të angazhohet plotësisht. Këta arketipa janë fshehur thellë në vetdijen e tij dhe shkaktojnë një impuls psikologjik që e shtyn atë të mbrojë, të investojë dhe të qëndrojë pranë një gruaje, jo nga detyrimi, por sepse ndjen se patën nuk është i plotë. Por përpara se të zbulojmë këta arketipa, duhet të pranojmë një të vërtetë të pakëndshme, arsyeja pse kaq shumë marrëdhënie dështojnë dhe pse kaq shumë gra ndihen se nuk janë mjaftueshëm të vlefshme nuk ka të bëjë me vlerën e tyre. Ka të bëjë me mënyrën se si ato e shohin veten dhe rolin në të cilin e vendosin veten në mënyrë të pavetëdijshme. Shumë gra besojnë se një burr më në fund do të njohë vlerën e tyre nëse janë mjaftueshëm të mira, të dashura dhe të durueshme. Por ky qasje nuk ka funksionuar kurrë dhe nuk do të funksionojë asnjëherë, sepse burrat nuk angazhohen nga ndjenja e detyrimit emocional, por nga një thirrje e brendshme. Nëse ai nuk ndjen se diçka e thellë brenda tij është aktivizuar, ai mund të të respektojë, të të admirojë, por nuk do të lëvizë për ty. Këtu është pyetja që do të ndryshojë mënyrën se si sheh marrëdhëniet, a dëshiron të jesh gruaja që ai e ka për zemër, apo gruaja për të cilën ai do të rrezikojë gjithçka? Nëse përgjigjja jote është opsioni i dytë, duhet të kuptosh saktësisht se si funksionon mendja e tij dhe përtej kësaj, si të bëhesh prania që zgjon instinktet e tij më të thella.
Përgjigja qëndron te arketipat që Carl Jung zbuloi, modelet psikologjike që formojnë dëshirat e burrit dhe përcaktojnë kë do të mbrojë, kujt do t'i japë përparësi dhe për kë do të angazhohet pa kushte. Në pjesën tjetër do t'i eksplorojmë këta arketipa dhe do të zbulojmë se si mund të zgjohet në mënyrë natyrale dhe të parezistueshme esenca mashkullore e një burri. Sepse kur ta kuptosh këtë, nuk do të kesh më nevojë të ndjekësh dashurinë, ajo do të vijë te ty dhe do të luftojë për të qëndruar. Më thuaj tani, a je gati të zbulosh çelësin për të zgjuar këtë instinkt të një burr? Nëse po, qëndro me mua, sepse ajo që do të mësosh tani mund të ndryshojë plotësisht mënyrën se si ishe e marrëdhënie. A të ka ndodhur ndonjëherë? Je dhënë me trup e shpirt, ke dashur me gjithë fuqinë tënde, ke qenë pranë tij në kohë të vështira dhe ke bërë gjithçka për të qenë shoqëruesja më e mirë e mundshme. Ndoshta ke kaluar net pa gjumë duke pritur një mesazh që nuk ka mbërritur kurrë, ose ke ndjerë si të shtrëngoi zemra kur kuptove se ai, edhe pse ishte aty, ishte në të njëjtën kohë aq larg. Dhe më e keqja, kudo rreth teje ke parë gra që trajtoheshin si mbretëresha pa bërë asnjë përpjekje të madhe. Ato nuk vraponin pas burrave, nuk luteshin dhe megjithatë ishin të preferuarat, të mbrojturat dhe të dashurat me një përkushtim që të dukej i paarritshëm. Pse? Kjo pyetje të ka munduar kaq shpesh saqë ndonjëherë ke menduar se problemi ishte te ti, por nuk është. E vërteta është se dashuria, ndryshe nga ajo që na është mësuar, nuk është një shkëmbim meritash. Nuk ka të bëjë me sa shumë jep, sa sakrifica bën apo sa fort dëshmon vlerën tënde. Dashuria e vërtet është një pasqyrë. Dhe këtu hyn në lojë koncepti më i fuqishëm që na ka lënë Carl Jung, projekcioni psikik. Mendja njerëzore nuk e percepton botën në mënyrë objektive. Gjithçka që shohim te të tjerët kalon përmes filtrit të psikikës son, përvojave tona, frikërave dhe dëshirave më të thella. Dhe tek burrat nuk është ndryshe. Ai mund të jetë përballë një gruaje të jashtëzakonshme, të dashur, besnike, një shoqëruese e vërtetë dhe sërish të mos ndjejë dëshirën për ta pasur në krah. Por nga ana tjetër, mund të takojë dikë që, pa bërë asgjë të veçantë, zgjon diçka në të që i bën të ndjejë, nuk mund ta humbas atë. Dhe kur kjo ndodh, ai nuk lëviz nga detyrimi, as sepse është bindur, por sepse diçka brenda tij zgjohet. Diçka që e bën atë ta shohë këtë grua si një pjesë thelbësore të udhëtimit të tij. Jung shpjegoi se burrat, ashtu si gratë, nuk bien në dashuri me realitetin, por me atë që projektojnë mbi të. Dhe pikërisht këtu qëndron çelësi i madh për të kuptuar pse disa burra dorëzohen plotësisht, ndërsa të tjerë duken imund ndaj dashurisë që marrin. Dashuria nuk lind në fushën e logjikës, ajo buron nga e pavetdijshmja. Për një burr, mënyra se si prania e një gruaje pasqyron identitetin e tij përcakton nëse ai do të angazhohet apo jo. Jung thoshte, gjithçka që nuk bëhet e vetëdijshme, shfaqet si fat. Pra, nëse një burr nuk e kupton se çfarë e shtyn përpara, ai thjesht do të ndjek instinktet e tij, pa e ditur pse. Në mendjen mashkullore ekzistojnë 3 arketipe që, nëse aktivizohen, e bëjnë një burr ta vendosë një grua në prioritet, ta mbrojë dhe ta vlerësojë, pa qenë në gjendje të shpjegojë pse. Arketipi i rojetarit bazohet në dëshirën e lashtë për të qenë i dobishëm dhe për të mbrojtur diçka më të madhe se vetja. Që nga kohët e hershme, burrat janë formësuar për të luftuar për një qëllim, qoftë për të mbrojtur fisin, për të siguruar familjen apo për të ruajtur atë që duan. Por ky instinkt nuk zgjohet për çdo grua. Një burr e aktivizon këtë arketip vetëm kur ndjen se gruaja që ka pranë është diçka e rrallë, diçka që ai nuk mund të përballojë ta humbas. Pikërisht për këtë arsye, disa gra bëjnë që një burr të zhvendos male për to pa bërë asnjë përpjekje, ndërsa të tjera, që sakrifikojnë gjithçka për një burr, nuk marrin as reciprocitetin më minimal. Dallimi qëndron në atë çfarë ato zgjojnë brenda tij. Arketipi i sfidës siguron që një burr të qëndrojë në një marrëdhënie. Burrat janë natyrshëm të programuar për të pushtuar. Kur gjithçka u jepet lehtë dhe pa ndonjë emocion të fortë, mendja e tyre e regjistron atë si diçka të zakonshme, të zëvendësueshme. Por kjo nuk do të thotë të luash me ndjenjat apo të krijosh sfida artificiale. Do të thotë të jesh një grua që ruan individualitetin e saj, ëndrat e saj, thelbin e saj, pavarësisht marrëdhënies. Një grua që nuk jeton vetëm për burrin, por ka një botë të sajën. Kjo është ajo lloj gruaje që ai dëshiron ta fitojë çdo ditë. Arketipi i pasqyrës është më i fuqishmi nga të gjithë. Një burr nuk bie në dashuri me një grua, por me atë që ndjen për veten kur është pranë saj.
Nëse ai ndihet i fuqishëm, i suksesshëm, një lider, një burr që mund të përballojë çdo sfidë, ai do të bëjë gjithçka për ta mbajtur atë grua pranë vetes. Por, nëse ai ndihet i gjykuar, në siklet, i pasigurt, i detyruar të justifikohet gjatë gjithë kohës, atëherë ai do të largohet, jo sepse vendosi me vetdije, por sepse pa vetdia e tij e shtyn larg gjithçkaje që nuk e forcon identitetin e tij. Nëse një burr nuk ndjen se duhet të luftojë për të pasur pranë, ai nuk do të luftojë as për të mbajtur. Nëse ai nuk e ndjen se prania jote e bën atë burr më të mirë, ai nuk do të ketë asnjë arsye për t'u angazhuar. Dhe nëse ai e kupton se ti do të jesh gjithmonë aty, pavarësisht se çfarë bën, ai kurrë nuk do të ketë frikë të të humbas. Shumë gra bien në kurthin e të dhënit pa fund, të provimit të vlerës së tyre, duke shpresuar se dikush do ta shohë atë. Por vlera e vërtet nuk provohet, ajo imponohet. Dhe kur një grua e kupton këtë, ajo nuk ka më nevojë të ndjek askënd, sepse burri i duhur do ta shohë atë për atë që është dhe nuk do të ketë asnjë dyshim se ku dëshiron të jetë. Por ky ndryshim nuk ndodh brenda natës. Ai kërkon një kuptim të thellë të mendjes suaj dhe mënyrës se si ndërveproni me të tjerët. Mbylli syt për një moment dhe kujtohu për një moment në jetën tënde kur ke dhënë gjithçka, por prap nuk ishte e mjaftueshme. Ndoshta ishte në një marrëdhënie ku ke bërë gjithçka për ta mbajtur lidhjen gjallë. Ke qenë e durueshme, mirëkuptuese dhe besnike. Ke heshtur për të shmangur konfliktet, ke bërë lëshime, ke ndryshuar për t'ju përshtatur atij dhe në fund ai u bë i ftohtë. Ose akoma më keq, të mori si të mirëqen. Mesazhi që nuk erdhi kurrë. Ftohtësia në fjalët e tij. Shikimi i tij i largët. Shenjat e vogla që tregonin se nuk ishe më një prioritet, dhe dyshimi filloi të përpi, çfarë kam bërë gabim? Ndaluni për një moment dhe mendoni bashkë me mua. Çfarë ndodh në mendjen e një burri kur ai fillon të humbas interesin? A ndryshon sepse ka gjetur dikë tjetër, apo sepse diçka brenda tij nuk po aktivizohet më për shkak të pranisë suaj? E vërteta është e ashpër, por çliruese, një burr nuk largohet sepse dëshiron. Ai largohet sepse ndjen se mund ta bëjë. Dhe kjo lidhet me një koncept që shumë pak e kuptojnë, respekti si shtyllë e tërheqjes dhe angazhimit. Nëse i kërkoni një burri të thotë çfarë kërkon më shumë te një grua, përgjigjet mund të jenë të ndryshme. Disa do të thonë besnikëri, të tjerë do të thonë butësi. Disa mund të përmendin tërheqjen fizike, por nëse e pyetni se çfarë e bën një burr të qëndrojë pranë një gruaje, përgjigjja do të jetë gjithmonë e njëjta, respekti. Nuk po flas për respektin bazë që çdo njeri meriton, po flas për një respekt të thellë që prek instinktin mashkullor dhe e bën një burr të shohë një grua si dikë që nuk dëshiron kurrë ta humbas. Dhe ky respekt nuk vjen nga ajo që bëni për të, ai vjen nga ajo që bëni për veten tuaj. Mendoni tani, a keni reflektuar ndonjëherë se sa vetvlerësim keni treguar në marrëdhëniet tuaja? Mendoni për momentet kur keni pranuar më pak nga sa meritonin. Për herët kur keni heshtur për të shmangur një debat, edhe pse e dinit se kishit të drejtë. Për rastet kur keni pritur që ai të vendos nëse do t'ju jap prioritet apo jo, në vend që ta bëni të qartë se ju jeni zgjedhja, jo opsioni. Tani ju pyes, a i keni mësuar burrat t'ju vlerësojnë, apo u keni lejuar të ju marrin si të mirëqen? Një burr mund të mos e thot me fjalë, por ai e ndjen instinktivisht kur një grua e respekton veten. Dhe kjo nuk ka të bëjë me qëndrime dramatike, fjalë të forta apo fraza të stisura. Ajo është e pranishme në detajet më të vogla. Si reagoni kur ai vonohet për t'ju kthyer një mesazh? Si pozicionoheni kur ndjeni se nuk po ju vlerëson? Çfarë bëni kur ndjeni se ai po distancohet? Nëse përgjigjja juaj është të prisni, të këmbëngulni dhe të përpiqeni të provoni vlerën tuaj, atëherë po ndiqni rrugën e gabuar. Dhe tani dua të bëjmë një ushtrim bashkë. Mendoni për sakrificën më të madhe që keni bërë ndonjëherë për një burr që nuk ju ka vlerësuar. Jo për t'u ankuar, por për t'u çliruar. Sepse derisa të kuptoni se ku keni humbur respektin për veten, do të vazhdoni ta lejoni këtë gjë të ndodhë. Dhe ja ku vjen një e vërtet e fuqishme, burrat e ndjejnë kur një grua ka vetë respekt. Ata mund të mos e kuptojnë me ndërgjegje, por e ndjejnë. Dhe pikërisht kjo i bën të vendosin nëse do të luftojnë për një grua apo do ta lënë të ikë pa asnjë pendes. Kushtojini vëmendje kësaj. Burrat nuk zgjohen një mëngjes dhe vendosin të humbasin interesin. Distancimi ndodh gradualisht, pothuajse në mënyrë të padukshme.
Në fillim ai përgjigjet me më pak entuziazëm. Pastaj fillon të shmangë bisedat e thella. Më pas e gjeni veten duke vërejtur se ai nuk bën më plane afatgjata me ju. Dhe kur më në fund e kuptoni, ai është emocionalisht larguar, edhe nëse fizikisht është ende aty. Kjo ndodh sepse në një moment ai ka pushuar se ju shikuari si prioritet. Dhe kur një burr nuk ju sheh më si prioritet, ai mund të jetë ende aty, por do të vazhdojë të shikojë përreth, duke u pyetur nëse ka diçka më shumë. Le të thyejmë tani për një moment një model tregimi. Mendoni për një burr që e admironi thellësisht. Mund të jetë dikush që ka bërë sakrifica nga dashuria, që ka treguar besnikëri, që përmes veprimeve të tij ka dëshmuar se sa shumë e vlerësonte një grua. Tani më tregoni, si ishte ajo grua? A ishte ajo që bënte gjithçka për ta kënaqur, apo thjesht e dinte kush ishte dhe qëndroi besnike ndaj standardeve të saj, pa pasur nevojë të lutej për dashuri? Ky reflektim është i rëndësishëm, sepse na tregon se burrat nuk bien në dashuri me sakrificat e një gruaje. Ata bien në dashuri me vlerën që mendojnë se ajo ka. Dhe ky vlerësim nuk varet nga ajo që një grua bën për ta, por nga ajo që kërkon për veten e saj. Nëse dëshironi të dini cili është ndryshimi mes një gruaje që një burr harron dhe një gruaje për të cilën ai mendon vazhdimisht, atëherë ja ku është përgjigjja. Një grua e paharrueshme nuk është ajo që jep gjithçka. Ajo është ajo që e di kur të ndalojë së dhëni. Ajo e di saktësisht kur duhet të largohet nëse kupton se po nënvlerësohet. Ajo nuk përpiqet ta bindë një burr se e meriton të zgjidhet. Ajo e kupton se fuqia e vërtetë qëndron në mosfrikën për të humbur dikë që nuk e sheh atë për atë që është. Dhe pikërisht ky qëndrim e bën një burr të ndërmarrë hapa, sepse një burr vlerëson vetëm atë që ka frikë ta humbas. A keni takuar ndonjëherë një grua që nuk ishte domosdoshmërisht më e bukura në dhomë, por që megjithatë tërhoqi të gjithë vëmendjen? Një grua që nuk mundohej të binte në sy, nuk lutej për vëmendje, nuk përpiqej të provonte vlerën e saj, por që disi kishte një forcë të papërmbajtshme tërheqjeje ndaj burrave përreth saj? Ndaluni tani dhe mendoni. Çfarë e bënte atë ndryshe? Çfarë i bënte burrat ta ndiqnin, të investonin, të përpiqeshin ta fitonin, ndërsa gratë e tjera që dukej se po bënin gjithçka siç duhet, shpesh injoroheshin, shtyheshin për më vonë ose merreshin si të mirëqena? Nëse mendoni se përgjigjja qëndron te pamja, gaboheni. Nëse besoni se është te personaliteti, gaboheni përsëri. Çfarë e dallon një grua të zakonshme nga një grua e paharrueshme? Nuk ka të bëjë me atë që ajo ofron, por me atë që ajo fsheh. Kjo quhet mister dhe është një nga armët më të fuqishme tërheqëse njerëzore. Mendja është e programuar për kuriozitet dhe sfida, që nga kohërat më të hershme, njerëzit janë detyruar të eksplorojnë, të gjuajnë, të zbulojnë, kjo i ka mbajtur gjallë. Dhe ky instinkt nuk është zhdukur me kalimin e kohës. Ai mbetet i fortë, sidomos në marrëdhënie. Një burr mund të ndihet i tërhequr nga shumë gra, por ai angazhohet thellësisht vetëm ndaj asaj që e mban lojën e zbulimit gjallë. Tani mendoni për këtë, nëse një burr ndjen se tashmë di gjithçka për një grua, nëse beson se nuk ka më mister për të zbuluar, nëse ndjen se ajo është gjithmonë e disponueshme, e parashikueshme dhe e arritshme, atëherë mendja e tij e regjistron atë si diçka që ka tashmë nën kontroll, dhe ajo që tashmë është arritur nuk krijon më eksitim. Prova për këtë qëndron në mënyrën se si burrat funksionojnë në çdo fushë të jetës. Një burr e vlerëson më shumë makinën për të cilën ka luftuar me vite për ta blerë, sesa atë që i është dhuruar. Ai ndjen më shumë përmbushje nga suksesi që ka arritur me mund sesa nga fati i një gjëje të thjeshtë. Dhe në dashuri, ai vlerëson gruan që paraqet një sfidë të vazhdueshme psikologjike. Këtë e zbuluan studiuesit në një studim të Universitetit të Rochesterit. Burrat ndihen më të tërhequr nga gratë që ruajnë një farë misteri. Studimi përfshinte takime mes burrave dhe grave të panjohura. Disa burra morën informacione të detajuara për gruan para takimit, ndërsa të tjerët nuk morën pothuajse asnjë informacion. Rezultati, burrat që dinin më pak për gruan raportuan një tërheqje dukshëm më të madhe ndaj saj. Kjo ndodh sepse truri i njeriut është i ndërtuar për të mbushur boshllëqet. Kur një burr nuk e di gjithçka për një grua, mendja e tij krijon skenar dhe projeksione që rrisin dëshirën dhe nevojën e tij për të investuar. Me fjalë të tjera, nuk bëhet fjalë për fshehjen e asaj që jeni, por për t'i dhënë atij hapësirën që t'ju zbulojë gradualisht. Mendoni tani me mua, sa herë e keni dhënë gjithçka menjëherë?
Sa herë keni ndjerë nevojën për të qenë transparente, për të ndarë gjithçka mbi jetën tuaj, dhimbjet tuaja, ndjenjat tuaja, dhe më pas e keni kuptuar se me kalimin e kohës ai e humbi interesin. Kjo ndodhi sepse misteri u shkatërrua. Dhe pa mister nuk ka kuriozitet. Pa kuriozitet nuk ka emocion. Dhe pa emocione nuk mund të ketë një lidhje të thellë. Tani, një paralajmërim, të ruash misterin nuk do të thotë të manipulosh, të luash lojra apo të shtiresh sikur nuk je e interesuar. Do të thotë thjesht të jetosh një jetë që nuk rrotullohet vetëm rreth ti. Le të ndryshojmë pak këndvështrimin tani. Imagjinoni 2 gra. E para është ajo që është gjithmonë e disponueshme, përgjigjet menjëherë, ndan gjithçka që ndjen, është gjithmonë aty, pret dhe i përshtatet nevojave të burrit. E dyta është ajo që ka jetën e saj. Ajo dashuron, por nuk heq dorë nga ëndrat e saj. Ajo është e interesuar, por nuk dorëzohet plotësisht menjëherë. Ajo nuk fsheh atë që është, por i lejon atij ta zbulojë pak nga pak. Tani më thuaj, nga cila prej këtyre grave një burr do të ketë frikë të largohet? Përgjigja është e qartë. Misteri nuk qëndron në shtirje. Misteri qëndron tek të qenit një grua që nuk ka nevojë për një burr për t'u ndjerë e plotësuar. Dhe kjo është sekreti i vërtetë. Kur një burr e ndjen këtë, ju tashmë e dini saktësisht çfarë të prisni prej tij. Ai mund t'ju dojë, por nuk do të luftojë për t'ju mbajtur nëse jeni gjithmonë e disponueshme. Nëse ai nuk ndjen nevojën për të bërë përpjekje për ju, nuk do ta bëjë. Nëse ju përshtateni vazhdimisht me të, ai do të mendojë se tashmë ju ka të sigurta. Nëse e vendosni marrëdhënien mbi veten tuaj, ai do ta kuptojë. Nuk ka nevojë të përpiqeni me ngulm për të ruajtur veten. Dhe e dini cila është ironia? Burrat gjithmonë thonë se duan një grua të parashikueshme, që urrejnë lojrat dhe që preferojnë dikë të hapur. Por e vërteta e pakëndshme është kjo, misteri i mban të lidhur emocionalisht. Dhe prova për këtë janë marrëdhëniet që keni parë gjatë jetës tuaj. Sa çifte keni njohur ku gruaja që dukej sikur e kishte burrin në pëllëm të dorës, pa pritur u la mënjan? Sa histori keni dëgjuar për burra që ndiqnin gra që nuk ishin plotësisht të disponueshme? Dhe sa herë e keni përjetuar këtë vetë? Më tregoni, a e keni vënë re ndonjëherë këtë model në një marrëdhënie? A keni parë ndonjëherë një burr që humbi interesin për diçka që e mori lehtësisht? Dhe ja konsiderata më e rëndësishme nga të gjitha, nëse një burr nuk ndjen kurrë nevojën për të investuar, nëse nuk ndjen kurrë se ka diçka për të zbuluar, ai nuk do t'ju shohë kurrë si diçka të rrallë. Dhe ajo që nuk është e rrallë, nuk vlerësohet. Pikërisht për këtë arsye, arti i vërtet i tërheqjes nuk qëndron tek përshtatja apo tek të qenit gjithmonë e disponueshme, por tek të qenit besnike ndaj vetes. Një grua që e njeh vlerën e saj nuk ka nevojë ta provojë atë. Ajo nuk ka nevojë për strategji për ta mbajtur dik, sepse e di që burri i duhur do të qëndrojë, jo nga rehatia, por nga bindja. Nëse ndonjëherë e keni pyetur veten pse një burr ka humbur interesin në një marrëdhënie, përgjigja nuk është se nuk keni dhënë mjaftueshëm. Përgjigja është se keni dhënë shumë, pa kërkuar asgjë në këmbim. Burrat investojnë në atë që e shohin të vlefshme, dhe vlera nuk krijohet nga sakrifica, por nga vetë respekti. Mësimi më i rëndësishëm që duhet të mbani mend është ky: tërheqja e vërtet nuk vjen nga kontrolli apo përshtatja, por nga autenticiteti. Jini gruaja që e respekton veten, që ndjek rrugën e saj, që ruan misterin dhe e lejon veten të zbulohet gradualisht, sepse burri që ju dëshiron vërtet nuk do të qëndrojë thjesht, ai do të bëjë gjithçka për të qenë pranë jush.